Flora nuk do tjetë më pacientja e rregullt në klinikën për sëmundje të fëmijëve. Sot e piu tabletën e parë të ilaçit Kalideko. Në fytyrë vërehen shenjat e para të kthesës së madhe në jetën e saj. Erdhi na vizitoi si redaksi dhe ajo që u vëre është se për herë të parë nuk e bante me vete aparatin e oksigjenit. Shumë jam e gëzueshme. Tashmë është që ka ardhë, është siguru terapia për një vjet. Edhe besoj që s'ka më nalë më heq. Jam shumë emocionume edhe se di së në shprejna që shëndjena për mërëna. Flora ka mbaruar mjekësin dhe ëndra e saj është të punoj si fizioterapiste. Është e lumtur që tashmë do të mund të zhvilloj aktivitetet të ndryshme me moshatarët e saja. Gjithë e kumë pasën qef shumë edhe kur i shifësha njerëzit të punoj, thesha të punoj edhe unë të punoj. Nështë kur të punoj s'ka më do këtë shtë menimet. Ama në njëherë e kam bazë kështu kryesore të bona mirë, të forcona, të hymë punë, fizioterapi, edhe ma ne nuk e di shka të vje jeta, shka të vje. Flora shpresë se kontributin që e kanë dhënë mediat e ka përshpejtuar ndjeshëm procesin e intervenimit të organeve kompetente për të siguruar ilaçin e shtrit që i nevojita e jasaj. Shumë kanë ndiku, sidomos ju si televizionin 21, kini bo shumë do me thamë për muë. Përveç se për Florën, ilaçi Kalideko u sigurua për dy pacientet e tjera, Dragana Gjorgjevskën dhe Meral Zekirin. Ky ilaç është treguar mjaft efektiv për personat që vuajnë nga fibroza cistike.